Tre nga katet e piramidës në Tiranë do të jenë të hapura dhe në shërbim të publikut. Teksa kryebashkiaku Velia i inspektoi ecurinë e punimeve së bashku me arkitektin italian Winnie Mas, tha se këto ambiente do të jenë në shërbim të ideve për startupe dhe teknologji. Një nga vendimet të rëndësishme është që nga 5 katet e piramidës, teknikisht vetëm 2 kate ne do t'i përdorim për shkollën Tumo. Tre tjera do jenë të hapura për publikun, pra do jetë një mundësi që prindrit teksa presin fëmijët, do jetë një mundësi për një panajir, do jetë një mundësi për ekipe të teknologjisë, do jetë mundësi për kompani startupi, pra ne duam që qyteti dhe jo vetëm nxënësit ekskluziv të piramidës dhe qendrës Tumo ta ketë aksesin. Kështu që praktikisht ndërtesa i rikthehet qytetit me këtë vendimarrje, ku shkolla do jetojë me qytetin dhe qyteti do ketë në gjirin e vet shkollën qendrës Tumo. Ndërsa arkitekti Winnie Mas dha disa detaje se si po vijon ndërtimi i piramidës. Well, it's exciting, it's getting there. Është emocionuese, jemi afër përfundimit. E kemi hapur ndërtesën dhe e kemi përshtatur në një mënyrë që krijon më shumë hapësirë dhe akses për publikun. Kemi filluar të testojmë shkallët në mënyrë që t'i japim më shumë siguri për njerëzit që do i përdorin. Jemi duke punuar me fasadën për ta mbajtur sa më të hapur të jetë e mundur. Bëhet më e fortë dhe më pëlqen sepse bëhet më racionale dhe më historike. Gjë që ju jep përgjigje shumë njerëzve që diskutojnë, pse jemi duke bërë këtë? Pse po e mbajmë kështu strukturën? Dhe ky është mesazhi. Projekti i rivitalizimit të piramidës së Tiranës synon transformimin e saj në një qendër multifunksionale, duke siguruar hapësira për të rinj dhe njerëz që do të angazhohen në art, kulturë dhe teknologji krijuese.